Kura mi qemi spostuar në këndin e bisedës së mbrëmjes, duke u ndalur në një çështje, në fakt janë dy të ndërthura me njëra tjetrën, që kanë të bëjnë me jetesën, pra me mënyrën se si konceptohet ndërtimi në Shqipëri, njëra legalizimi, tjetra aksioni i prishjeve të ndërtimeve pa leje, sidomos në zonën bregdetare. Do të bisedojmë me kreun e Aluiznit, zotin Artan Lame. Mirëseherë, zoti Lame. Fakt, çështja e legalizimeve ka qenë një debat që ka qenë i hapur në përgjithësi edhe një proces në vijimësi dhe ka qenë një prej çështjeve që Partia Socialiste në momentin e parares pushtet gjatë fushatës elektorale e ka pasur pikë fort të programit saj. Çfarë është bërë? Ku jemi me këtë proces? Si e gjetet mbi të gjitha ato që morët në dorë si proces? Një do ishtë mangesh a kësaj si e gjetet se në 20 minuta asë nuk e fillojmë do të jo të ambarojmë. Do në duhet rinjë deri në darkë vonë. Por që çështja e legalizimeve është një çështje që vazhdon të jetë më së debatueshme për te nevojës reale të një problemi për të zgjidhur, mbetet një nga çështjet më të debatueshme dhe më të diskutueshme sa herë ka zgjedhje, sa herë ka problematika, sa herë ndodh diçka në territor, edhe kjo është e vërtet, dhe do vazhdoj të jetë për sa kohë edhe ne do vendosim që ta përdorim thjesht kalë beteje për të ardhur në funksion të zgjedhjeve dhe pastaj kur i hipën kali ta harosh gjën. Ne, Partia Socialiste, qeverisja e saj e sotme, do ta mbylli këtë problem dhe do ta mbylli një herë mirë këtë çështje, do ta mbylli një herë mirë epokën e abuzimit territor dhe epokën e lidhur me të pastaj të famshmit Aluizni. Gjysmë shaka, gjysmë me seriozitet, unë them vetëm të gjë. Shpresoj dhe besoj se do të jem drejtori likuidus i asaj agjencie. Likuidus, jo thjesht në kuptimin, po, jo thjesht në kuptimin që do kruajmë kazanët e Aluiznit dhe do të nxjerr, jo çka ka mbetur, se aty ka mbetur 3/4 të asaj çka ka bërë dhe çka ka pretenduar PD-ja në 8 vjet. Por do ta kruajmë atë kazan dhe do ta mbyllim një herë mirë këtë çështje. Do ta mbyllim duke në mënyrë pa diskutueshme, duke mbyllur dhe epokën e abuzimit direkt lidhur me të, epokën e abuzimit në territor. Do ta mbyllim sepse do të jetë panevojshme më një agjenci e tillë, sepse nuk do të ketë më abuzim me territorin. Të flasim për abuzimin në territorin Shqipëri, pastaj është prapë kot, nuk ka shqiptar që nuk e ka ndjerë mbi shpinë këtë problematik dhe nuk ka shqiptar që me mendje të tij, majt apo i djathtë qoftë, e ka qef apo s'e ka qef këtë qeveri, që thoj aman mbylleni këtë epokë sepse nuk mund të vazhdojmë më kështu. Për të qetësuar edhe ata që ka një hall për pra një banesë për të legalizuar dhe ata që nuk duhet ta çojnë më në mend që të ndërtojnë një ndërtesë pa legalizuar. Do të thotë që ato që janë në proces dhe ato që janë problematike, por që janë ndërtuar, do të legalizohen, flasë kryesisht për Tiranën. Jo, Tirana është një nga zonat problematike, por nuk është Tirana qendra e problemit. Ose për tek saj duhet të themi edhe një gjë tjetër. Pavarësisht se kush është për ne qendra e problemit, për çdo qytetar që kanë bërë një shtëpi pa leje, ai është qendra e problemit. Halli i tij është gjë më e madhe. Nuk do më ditë ai se ai mund të jetë në Vermosh apo mund të jetë në Konispol, ku ka shtëpinë pa leje. Por nuk i duhet ati se sa 30.000, 20.000, 50.000, 70.000 të tjera këti. A i thotë qendra e problemit jam unë dhe halli im. Kështu që nga kjo pikpamit duhet parë, si me thënë, të çdo person dhe të çdo qytetar halli ti dhe pse ka ardhur në atë gjendje. Për të mosrënë në teknicizme apo në statistika, për të mbetur themi në thelbin e problemit, për shumë mjafton themi që në 290.000, 293.000, ndërtime pa leje të regjistruara deri tani, se ka dhe 10.000 të tjera që s'janë asnjë defter, po këto të regjistruara, më tepër se 1/4, afërsisht 1/3 e tyre, janë ndërtuar pa leje thjesht sepse shteti nuk ka qenë në gjendje të japë leje ndërtimi. Pra, qytetar normal të këtij vendi, të ndershëm të këtij vendi, që kanë dalë me frikë nga Zoti dhe nga ligji të këtij vendi, që pasi kanë humbur 6 muaj, 1 vit, 2 vjet, 3 vjet, duke pritur edhe duke mbledhur zyrat e shtetit për të marrë një leje ndërtimi, kanë ndërtuar pa leje, se nuk mund të rinin jashtë në shi apo nuk mund të rinin pa e bërë shtëpinë kur i duhej patjetër apo kur martohej ky apo kur ndahej familja kështu me radhë. Pra, në rreth 1/3 e rasteve, shteti duhet vërë pasqyrën para vetes dhe të thojë
faj është imi, nuk është i qytetarëve. Kështu që imagjinojnë sa i komplikuar është problematika e legalizimit në Shqipëri. Plus faktit pastaj që i zgjatur procesi në një tërkuz të tmerrshme nga 2004, kur është bërë ligji që ka që është sot fuqi, është bërë në 2004 nga qeverisja socialiste. Dhe ai është akoma në fuqi. Dhe 8 vjetëresh çfarë ka ndodhur në territor, sa vetë deklarime u bën atyre që më vonë në këto 8 vjet kanë shtuar kate, kanë shtuar dhoma, se ndryshon 8 vjet janë gati 1/3 një brezi. Do të thënë është zvaritur procesi në mënyrë të pabesueshme dhe për ta mbyllur edhe këtë pjesë do të thoja këtë gjë që realisht kur e shoh situatën nga brenda tashmë, pra e shoh se çfarë ka ndodhur atje brenda dhe në çgjendje u gjeta institucion, them si ka mundësi që kishin kurajon ta quanin legalizimet Partia Demokratike kaljen e saj të betejës për të zgjidhur hallin njerëzve. Ishte një institucion i lënë totalisht në braktisje, në sfashelo, në mosmarrje të fare në konsiderat, e lënë në me 10 lira atje, kush nxirrte ndonjë lekë, nxirrte, kush kapte ndonjë dosje për të marrë ndonjë lekë e merrte dhe kaq. Kjo ishte gjithçka. Është për të ardhur keq realisht 10.000 mijë dhe 100.000 mijë të qytetarëve që shpresonin që në atë godinë atje do zgjidhej halli i tyre. Për ta përmbyllur këtë diskutim, ato që janë në proces, zoti Lame, do të legalizohen sepse ka qenë një premtim që e keni dhënë. Nuk vënë diskutim njëri këtë, do të mos themi gjëra. Nëse njerëzit pyeten, shqetësohen. Atëherë në një pyetësor që bëm neve për të kuptuar realisht që çfarë ndodh, çfarë halli kanë, cili është halli real i njerëzve. Një nga pyetjet, një nga përgjigjet ishte që të bënte vërtet, janë gjëra vërtet që të bëjnë të mendohesh. Ishte që e keni seriozisht apo pra humbja besimit. Jo, edhe këta si e kshu kanë thënë gjithë. Kshu do bëhet. Mungesë totale besimi që realisht dikush do merret, le ta lëmë një anë zgjidhjen, po do merret një herë. Pra e ka realisht vullnetin për tu marrë. Pa le për të shkuar ke zgjidhja. Njerëzit kanë humbur besimin që edhe diku që një ditë shteti do merret me ta. Le më që besimin që do ju zgjidhë halli kanë humbur me kohë. Nga kjo pikpamje them që se sa e rëndësishme është ta rikthejmë këtë besim dhe sa e rëndësishme është ta mbyllim, t'ju tregojmë njerëzve që vërtet procesi do mbyllet. Kjo është njëra anë e asaj që synohet për mbyllet, ju e tha, ta kruajmë kazanin dhe t'i japim njerë fundë dhe Aloizdin të mos ekzistoj si term, se në fakt jemi në një shekull që ndoshta kjo çështje duhet ishte një fjalë e përmbyllur me kohë. Imagjinoj se mund të thuash një anglezi Aloizdin. What? Do ishte e vështirë për të shpjeguar në fakt. Zoti Lame, ka as gjithë ti procesi që ju po merreni dhe sigurisht që shpresojnë të gjithë qytetarët marrin zgjidhjen e duhur në fund të tij. Është edhe procesi i një ndërhyrje rrënjësore, siç edhe e ka premtuar kryeministri Rama, por edhe që ka nisur në fakt të zbatohet, sidomos për një sepse fenomen i ndërtimeve pa leje dhe po i quajmë ilegale janë edhe ato të breakdate-it. Çfarë do të ndodhë me breakdate-in? Për te i letrave, pra është ngritur një grup pune, është ngritur një task force, ministri Brendshëm, ministri kësaj, ministri asaj, ministri rregullimit territorit, ministri mjedisit, shumë institucione, komponente të tjera, pra këto janë letrat që shteti nuk mund të mburret që ka bërë letra, pra nuk mund dalë Edi Rama të mburret që kanë bërë një urdhër për të ndaluar ndërtimet në Bregdet. Pra ti lëm këto, Edi Rama duhet dhe po mburret kur të vi puna që realisht të veprohet në Bregdet. Pra për te i letrave, ajo që po ndodhë është kjo, shumë e thjeshtë. Ka një grup ndër institucional, midis disa ministrive, nën survejimin, kuptimin, në ndjekjen personalet kryeministit, sepse nuk kryesohemi nga kryeministit, po e ndjek vazhdimisht që farë ndodhë, dhe ajo që pa më djenë në Vlorë, ku vetë kryeministri ishte në rrugën e Bregut në Vlorë, për të parë se që farë ndodhë, po merret me gjithë problematikën e Bregdetit, jo thjesht të Vlorës. Nga veriu në Pulaj apo në Velipoj në Shkodër, deri poshtë në fund në Kepin e Stilos në poshtë Butrintit. Në gjithë Bregdetin Shqiptar, është përcaktuar një vijë brenda cilës do i nështrohen krëhërit të gjithë ndërtimet, duke përjashtuar nga të gjithë ndërtimet e bëra pa leje, duke përjashtuar gjithë ndërtimet e legalizuar në mënyrën abuzive, dhe këtu është pse dhe unë jam pjesa ti grupi, pra për të partë, gjithë legalizimet janë bërë në këto zona, dhe gjithë nërtimet janë bërë në këto zona, dhe që kanë marrë një dokument, janë shumë pak, po ka shumë të tjera që presin të marrin dokument, apo që
ka një pjesë të tyre që nuk mund të legalizohen sepse janë jashtë çdo lloj logjike njerëzore, toksore, se si mund ndërtohen aty ku janë ndërtuar. Do shifen ndërtimet që janë fare pa leje apo me leje abuzive ndërtimi, që janë dhe këto një kategori e turpshme, jo thjesht ato me leje, por ato jo thjesht ato pa leje, por ato që janë me leje ndërtimi që unë nuk e di dhe se si do të kenë kurajo ta mbajnë përgjegjësinë ato institucione që kanë mbyllur sytë dhe kanë firmosur mbi ato leje ndërtimi, e kështu me radhë të gjithë problematikat e bregut. Atëherë, ky grup pune bën një krefje të një zone caktuar, nxjerr objektet që janë problematike, sipas varësive të veta bën kontrollin kush po që pa leje, kush e ka kompetencën, po që e futur për legalizim, kush e ka kompetencën, po që me kthim pronë, kush e ka kompetencën, e kështu me radhë. Bëhet një në fund një listim dhe thuhet 1 2 3 4 5 6 7 janë jashtë çdo lloj kriteri, ju bie për fat të keq gjithmonë nuk duhet të harojmë këtë sepse ato prap për te të gjithave mbeten lek shqiptarësh të cilët ku me hir, ku me pa hir, ku me dije, ku pa dije janë hedhur në vendin e gabuar dhe ndërhyhet me prishjet. Si fazë e parë për të që vjen mbrapa pastaj largimi të gjithë atyre mbeturina, që është një fjalë goje thua largimi i inerteve, sepse janë mijëra metër kub inerte, të cilat janë vënë aty për 20 vjet rresh dhe tani duhet i heqësh brenda pak javësh, dhe që nuk është gjë e vogël. Po mirë i hoqe ku do t'i çosh, sepse ishin male me çimento, me tulla, me gur, me llaç, të cilat tani u mblodhën dhe janë plera për t'u hequr dhe ku duhen çuar e kështu me radhë. Është një aksion realisht shumë i madh dhe shumë i komplikuar dhe shumë i lidhur hallk pas hallke me hallkën tjetër pastaj që është rikuperimi i situatës, pra gjelbërimi, bërja e planit për të lirimi i bregdetit, ku është për të liruar bregdetin, gjelbërimi, zgjerimi i rrugëve, ku është për zgjeruar rrugët e kështu me radhë. Në momentin aktual aksioni po vazhdon në Vlorë. Këto ditë do ta dëgjoni që ka pasur dhe të themi kol, po goditje sipas zonave që kanë pasur të përgatitur dokumentacionin, ka pasur një lushnje. Në një nga këto ditë do të dëgjoni në zonën e Plepave, në nyjen e Plepave, e cila ka ardhur, është mbledhur në lakun fyt në këtë far feje gjithë nyjes rrugore të Plepave për shkak të ndërtimeve, ka mbetur vetëm ai saçin mes, mos e zënë dhe atë. Dhe por fokusimi vazhdon të jetë në Vlorë për momentin. Por mendoj pak më parë sepse një pjesë të paktën në aspektin e dokumentave i kanë. Kemi disa raste, përfshirë këtu edhe debatin e famshëm për kompleksin jon në ujin e ftohtë. Është abuzuar me lejet apo ju duhet të gjeni një shkak për të gjetur zgjidhje tek këto raste? Shiko, në qoftë se i hap këto emisione të tjera ku më ke patur mua, do gjesh që unë kam thënë dhe vazhdoj të këmbgul, problemi në Shqipëri nuk janë ndërtimet pa leje. Problemi në Shqipëri, problemi vetë dhe shumë i madh janë ndërtimet me leje. Pikrisht. Me leje abuzive. Me leje të cilat, në qoftë se një ndërtim pa leje, pavarësisht se me dhimbje, sepse pavarësisht se ata janë hedhur lek, mund të prishet pa kosto shtesë për shoqërinë, një ndërtim me leje abuzive, marrëzia e një kryetari bashkie, marrëzia e një kryetari komune, marrëzia e lloj-lloj kryetar qarqish, lloj-lloj strukturash që japin leje në Shqipëri, të detyron që ti pastaj të mblidhen 100 të mençur dhe nuk e zgjidhin dot çështjen dhe për te të gjitha dhe kur zgjidhet çështja duhet që shteti, që do të thotë po shoqëria, edhe të paguaj kostot që nuk janë të sajat, sepse edhe kostot që paguajnë në këto raste nuk janë prapë para tonat, nuk është janë para që i nxjerr qeveria nga kush e di se nga, janë prapë para tonat. Nëse për rastin konkret, vallë do thoja un kam u bëra tani 13 vjet që merrem me këto punë, plot 13 vjet do po të zë që nga bashkia e Tiranës dhe jo për ta egzageruar, e them me përgjegjësinë e njeriu që ka kaq vite që merret me këtë punë, zor të gjendet një objekt i vetëm që të përmbledhi brënda vetes të gjitha shkeljet e imaginushme që mund të bëhen për një gjë. Duke filluar që nga procedura për këthimin e pronës, dhe duke mbaruar derit e procedura e fundit e regjistrimit në zyrën e regjistrimit pasurit të objektit, të palatit të mbaruar. Është realisht e çuditshme se si ka mundësi, dhe nga kjo pikpamje vlen unë prapë mbetem në shpirt, mbetem analisim dhe njëherë më pëlqen të flasë edhe jashtë
pozicionit, themi, zyrtar, mbetet një rast për të shënuar, e para për të kuptuar se si është e mundur që të mblidhen në një rast të vetëm të gjithë shkeljet e mundshme të imagjinueshme, dhe e dyta, dhe kjo është pastaj që të deprimon, si ka mundësi që me dhjetra organizma shtetërore, të cilat paguhen, marrin rrogën, shkojnë çdo ditë në punë, për të ruajtur prohnën tonë për bashkët, kanë marrë rrogën për ta bërë këtë punë dhe kanë bërë komplet kundërtën e saj, duke shkelur ligjin në mënyrë më të paimagjinueshme të mundshme. Kjo është që të deprimon, sepse nuk gjen një në këto 95 ka filluar e procesi i kthimit pronës aty, pra që nga i moment që është edhe ai me shkelje, e deri sot, i bie 15 vjet, nuk ka dal një organizëm të thoj stop. Në dhjetra e dhjetra halka dhe organizma shtetërore, edhe të palidhura me njëri tjetrin. Pra të veçanta e kështu me radhë, që mos thoj jo. Përveç një ndërhyrje kurajoze në vitin 2011, po dhe ajo e pjeshme, sepse ishte për një segment caktuar të çështjes, nga shumë halkat që kanë abuzuar dhe që kanë shitur lojën, po të themi një term të përgjithshëm, kanë shitur lojën në atë objekt dhe në atë çështje, që është çështja që ka hapur në 2011, zoti Bajaxhi, kur ishte në krye të policisë ndërtimore, siç e njohin njerëzit. Dhe i cili atëherë ka denoncuar për falsifikimet në lejen e ndërtimit, që është një nga shumë falsifikimet e asaj leje. Është për të ardhur keq për ata qytetarë që kanë bler pronë aty, sepse janë në mirë besim. Me këtë mullar shkelësh dhe abuzimi është të në ju, qëfar ndodhë, qëfar bëhet me këtë nërtes? Cilë është fati? Atëherë, në që se do fillojnë ka shkelur këtë, nuk do mbaronin. Qëfar ndodhë në fund, finale? Po, nuk do mbaronin. Kështë që unë, në gjitha të, si në ato goglat e kur hidhet loto, në gjitha të zgjith një nga ato goglat dhe hapim dhe thuet, ka një plan të miratuar në 2004, në qeverin Nano, është studim për shëtitore mbregdetare të Vlorës, nga skela dhe në kërët e shënë në asaj kohë, e cila thot, nën rrug, nuk lejohet asnjë ndërtim, e thot në fjalë, dhe thot në planimetrinë shoqëruese. Mjafton ky dokument për të marrë vendim për prishjen e atij objekti, e gjithë objektet e tjera. Dhe gjithë objekte të tjera, po që nuk ka objekte të tjera të ndërtuar pa leje, ka objekte të vjetra aty, të cilat presin shpronësimin për interes publik, që është gjëja më normale, për në zbatim të atij studimi, dhe mjafton ky në vargun e madh të dokumentave, për të thënë që ai objekt duhet prishur, sepse ka një studim që thotë në mënyrë eksplicite, me fjalë dhe me letër, pra me planimetri që thotë nën rrugë, dhe në brezin e parë mbi rrugë nuk lejohet asnjë ndërtim, dhe ka dhe me planimetri të shënuar në zonë, si zonë të gjelbër, pjesën në rrugë, që do logjika, ndonë nuk ka njëri në botë që thotë që nën rrugë, në zonë ujtë ftohtë, mund të lejohet ndërtime. Dhe, këtu dele, pare njërë që nuk diskutohet, që mjafton zbatimi i këti vendimi që të qojë në prishën e objektit, dhe ajo që është mbrapa, është kur ajo që kanë dhënë lejen e ndërtimit. Pra me një studim të miratuar të KRTSH-s, për atë zonë. Për të mos shkuar më thellë në 96, që është plani rregullues i Vlorës, i cili është në fuqi dhe sot, plani... Se nuk ka një të ri. Nuk ka një të ri. Plani rregullues bëhet për 20, 30, 40, 50 vjetë. Gjatë duke parë si qytetar... Që është studimi i 96, thot, në pjesën nën rrugë nuk ka ndërtime. Pra janë dy, është plani rregullues i përgjithshëm i qytetit, dhe është studimi i bregut të Vlorës, i cili thot që në rrugë nuk ka studime. Në kundërshtim me këto, është dhënë leja ndërtimit. Madje e përmenda këtë plani rregullues të Vlorës, i cili në këtë pjesë është po njësoj si plani rregullues i vjetër i kohës Partisë Punës i Vlorës, i cili dhe ai thoshte që nuk lejohet ndërtime, dhe pikërisht me atë plani rregullues të Partisë Punës, aty nuk ishte bërë asnjë ndërtim dhe dal nga dal prisheshin ndërtimet e vjetra dhe merrnin shtëpi në zona të tjera të qytetit, sepse aty do liroj, pra është një kujtesë historike, themi që vazhdon kjo në dhjetra vite dhe në disa dekadarësht, por e përmend për një arsye tjetër, sepse dhe kthimi i pronës në një zonë të parashikuar lulishte nuk duhej bërë, është i kundërligjshëm. Pra që ke kthimi i pronës në themelësht ka filluar shkelja haptazi e ligjit.
e pa funksi e pa funksi të tjera. Por nuk është asnjë kënaqësi që të merresh me këtë gjë. Realisht edhe nuk është asnjë kënaqësi. Degustimi dhe të themi një sens keqardhjeje dhe një sens prishje humorit ta sjell fakti si ka mundësi që asnjë institucion nuk ka thënë stop për pjesën e vet. Jo për ditën, po për pjesën e vet thoshë stop, nuk bëhet kjo gjë. Megjithatë për një qytetar po e vë veten në një pozitë një qytetari që nuk i di gjithto hallka, gjithto shkelje që ju numëruat. Dhe mendon thot, okay, po thuajse breakdate-in e kanë qeverisur në pushtetin lokal socialistët. Marrin përgjegjësi për këtë? Gjithata edhe pra, sepse duket sikur po nis sot një epokë e re po nga socialistët. Atëherë, breakdate-in nuk e kanë qeverisur as socialistët, as demokratët, as turqit, as arabët, as Skënderbeu dhe as një tjetër. Breakdate-in në gjithë Shqipërinë e qeverisin me firmë, me vulë dhe me letra. Institucionet, vendore apo qendrore qofshin. Nuk ke parë ndonjë vul kryetari bashkie di që të ketë sistemin e PS-s ose sistemin e PD-s? Jo. Aty është këndvështrim qytetar. Nuk ka të bëj fare me qytetarin. Për një arsye shumë të thjeshtë, se tradhtove partin nuk të çon njëri në burg, se shkele ligjin e shtetit, duhet mendosh që është ky dënimi tjetër. Pra nuk ka të bëj fare partia, që lëmë janë partit në këtë pjesë. Në momentin që ke bërë betimin për kryetar bashkie, kryetar komune, për ministër, për drejtë shejtan, harrohen gjitha se çka ke qenë përpara. Aty përgjigjesh përpara ligjit për vendimin dhe vendimarrjen që merr. E para, e dyta, që është prapë shumë e rëndësishme. Qeverisja vendore për te shohët mediatik që themi, unë e kam thënë edhe kur politikisht mund mos ishte korrekt kjo, por e kam thënë sepse ky është mendimi im. Në shumicën e rasteve në Shqipëri nuk e ka nivelin teknik kulturor, institucional, të ngritjes të themi profesionale të duhur. Pra, ti nuk aktualisht sot, Bregdeti Golemit është në dorë të një kryetari komune. Nuk ka rëndësi kujt është ai PS-s PD-s. Shkëmbi Kavajës është në dorë të një kryetari tjetër komune, i cili nuk ka as një arkitekt atje në komune, vetë se s'ka, aq është komuna, nuk ka. Normal. Në një kohë që i lihet një pasuri shumë e madhe për ta menaxhuar. Natyrisht ai do gaboj. Mora këta dy, po mund të marrësh këdo komunë bregdetare, janë në të njëjtën situatë të gjitha. Më thoshte kryetari i bashkisë Beratit, nuk heq dot nga puna një arkitekt, sepse nuk ka me kë zëvendësoj, nuk ka tjetër. Pra, ky është niveli në shumë qytete, siç edhe në shumë qytete tjera kanë nivel shumë të ngritur, ë? Por në përgjithësi, sidomos këto zona ndjeshme është ky problem. Është roli i qeverisjes qendrore të, siç ja ka dhënë ligji, dhe prandaj është hierarkia e vendimarrjes në qoftë në kontrollin e territorit, qoftë në planifikimin e territorit. Fillon që nga qeverisja qendrore, është ajo që merr vendimarrjen kryesore dhe pastaj e çon për zbatim apo për të themi për analizë të mëtejshme dhe për zbatim të mëtejshëm tek qeverisja vendore. Siç është edhe kontrolli mbi territorin pastaj, që fillon edhe ajo prapë nga lart. Në çdo moment qeverisja qendrore e ka tagrin ligjor dhe moral, po doj për të bërë kontroll mbi qeverisjen vendore se çfarë për çfarë vendimarrje bën fjalë. Më thuaj ti mua përveç atij rastit të Gjergj Tenëqixhiu, Gjergj Bojaxhiut, i cili gjuna mos paça la dhe detyrën prej asaj historie, ku ka ndërhyrë qeverisja qendrore dhe ka thënë stop se nuk mund të bëhet? Nuk justifikoj asnjë kryetar bashkie, asnjë kryetar komune, por jam i prirur të them këtë gjë. Niveli profesional i tyre lënë në shumë raste shumë për dëshiruar, sepse qartë. Kur thoshte ai fini provincë, zonjush provincë, është shteti qendror i cili ka të gjitha agrat, ka institucione shumë të specializuara dhe të profilizuara për të ndërhyrë. Zoti Lame, unë ju falenderoj shumë dhe uroj që takohemi sa më shpejt për të thënë që u mbyll ai procesi i kryes Kazanit dhe të mos kemi më termin Aloizin. Të takohemi përsëri bashkë në studio. Faleminderit dhe ju. Mersi. Nëmra miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët. 30 sekonda në studion e emisionit Alarm, çka do të ketë në orën 21 sonte. Dajana. Përshëndetje Patrik, faleminderit. Sot do të kemi pak nga të gjitha, është një emision vërtet interesante. Në fakt, nëse mbani mend ato nxënësit shkallënor, të cilët në shkallënor të cilët udhtonin gjatë për t'u arsimuar, do të merrni vesh edhe njerëzit e papërgjegjshëm në këtë pjesë. Ne të Alarmit kur marrim në dorë diçka, i shkojmë deri në fund. Edhe këtë gjë kemi bërë pikërisht me rastin e një zonje e cila ka përfituar kempin
Europën, do të jemi gjëre gjatë me këtë pjesë. Ndërkohë që meritokracia në Shqipëri heq dhe vën në punë këtë doj njerëz dhe i ka përpaka shumë sigur shau për këto dhe të tjera pas pak në alarm mos e humbisni. Ok, faleminderit Diana, do të tani kemi në orë 21, kemi arë në fund, oranews.tv është faqa jo në internetit, do të ndiqni edhe intervistën sigurisht plot me Zotin Lame dhe gjithë zhvillimet tjera që i kemi përcjellë sot gjatë gjithë ditës. Natën e mirë.